Avokati përmendi diçka shumë interes, që martesa është një institucion shumë i lashtë. Përmendi Romakët dhe vërtet në shekullin e 3-të, Perëndoria Romake, e cila kishte një shtrirje në shumë vende edhe në vendin tonë, e përcakton martesën, Martesa është bashkimi një burri me një grua dhe kungimi i të drejtës hyjnore dhe njerëzore. Do me thënë. Tu na çon tani të zanafilla e natyrës njerëzore. Martesa, ashtu si çdo gjë, nuk është krijuar nga hiçi. Në kuptimin nuk ka ardhur kështu se duam neve. Martesën e ka krijuar ai që krijoi dhe çiftin e parë, që është edhe Adami e Eva, që i themi neve, dhe Zoti i bekoi dhe ta shtoni dhe shumon. Një minutë, kishin noter. Noteri ishte edhe vetë Zoti, dhe këta ishin ata që nënshkruanin kontratën, dhe thuhet atje në Bibël, burri lë nënën dhe babën e vetë, merr gruan e tij, e bëhet një mish. Fjala një mish nuk do të thotë se ata thjesht bashkohen vetëm biologjikisht ose fizikisht për të shkuar, bashkojnë mendjen, zemrën, shpirtin, trupin, pasurinë, gjithçka. Dhe ata janë është një trup në dy qenie ose dy persona. Dy trupa, këto dy qenie ndahen pra, se po problemi është tani. Atëre, ku pse është kriza e martesës sot? A mendoj në atë periudhë divorci? Ja, të them. Kriza e martesës sot është sepse ne jemi në një brez apostat. Fjala apostat do thotë të mohosh hyjnoren, që të lashtët nuk e mohonin hyjnoren, ishim çik më të ditur se neve, pavarësisht se ne themi jemi modern. Çështja është se pa Perëndin, që ka krijuar gjithçka dhe ligjet e natyrës, po ka krijuar dhe ligjet e shoqërisë, edhe të martesës, martesa dështon. Dhe sot po kemi eksperimente me martesën. Martesa me kontratë ose martesa tjera ose forma ndryshme bashkëjetese që nuk janë martesa. Për shembull, kisha e pranon ose e njeh martesën civile. Por nuk pranohet, nuk qëndron këtu. Kisha e shenjtëron martesën, pra fut elementin hyjnor brenda një çifti. Dhe elementi hyjnor brenda një çifti është fuqia, energjia që i mban këtë çift dhe në të mirë dhe në të keq. Dhe siç e thash, frika e Perëndis është ajo që njeriu e urtëson. Fillimi frika e Perëndis fillimi i ditorjes. Çdo të thotë kjo, sepse njerëzit e kujtojnë se Zoti është një me kërbaç në dorë dhe do të thotë që Perëndia është i dashur dhe i drejtë. Dhe Zoti thotë mos thyej kurorën, është një nga ligjet, mos thyej kurorën. Dhe atëre çifti edhe brenda tentacioneve që ka, atëre natyra njerëzore është një natyrë dobët. Por ama besimi në Zotin dhe frika e Perëndisë është i drejtë, atëre e kontrollon këtë çift. Dhe kjo është ajo që martesën më përpara ishin më solide. Sot ku një njeri thotë s'ka Perëndi, dhe kemi një trend të ateizmit, apostazisë gjitha, sot njëzë eksperimentojnë, si shtuhet e një liber thuhet, e iqë Zotin dhe gjithka lejohet. Pra ndaj kemi dhe sot këto, si them, kemi një problem, kaqë me martesën një